e Partisë Socialiste, kryeministrin Edi Rama për Partisë Socialiste numri 5, 7 mandate në Korç, Maliqi përpara, ne të gjithë pas jush. Përshëndetje, edhe shumë faleminderit nga zemra për këtë mikpritje dhe siç e tha edhe Niko, e kemi bërë si zakon që takimin e parë në çdo vrap drejt finishit ta bëjmë këtu në Maliq për të marrë energjinë e madhe pozitive që ka në këtë stacion dhe në këtë bastion të palëkundur të Partisë Socialiste të Shqipërisë. Nga ana tjetër, unë besoj se në këto vite jemi përpjekur që investimin tuaj, besimin tuaj, mbështetjen tuaj ta kthejmë në punë për ju, ta kthejmë në vepra të reja për ju, ta kthejmë në rrugë të reja për zhvillim, për punësim, për mirëqenie, dhe nuk ka asnjë diskutim që fal edhe kryebashkiaku tuaj legjendar Gëzimit, ku kemi gjetur një mbështetje shumë të fortë për të çuar deri në fund çdo punë, sot kjo bashki nuk ngjan në asgjë me bashkinë që ishte kur ne morëm detyrën. Por sot unë nuk kam ardhur këtu për të folur për bashkinë. Ne pam një vepër shumë të bukur që po përfundon pak nga pak, pallatin e rilindur të kulturës, që aq shumë donte ta realizonte kryetari i bashkisë dhe që aq shumë meriton ky komunitet. Patjetër do të shikojmë edhe punë të tjera, por sot unë kam ardhur këtu për të folur për një punë shumë të madhe, shumë të veçantë, për një nga ato punë që një individi dhe apo një populli i bie rrallë herë në histori që t'i kryej. Dhe kjo është puna e madhe e 11 majit, kur përtej kufive partijak, përtej tifozllëkut dhe fanelave dhe ngjyrave të partive, përtej të gjitha atyre gjërave shumë të rëndësishme që kanë të bëjnë me jetën e përditshme dhe me punët e përditshme në çdo komunitet, na duhet të bashkohemi të gjithë si shqiptar dhe duke u bashkuar t'i japim një mbështetje shumë të fuqishme negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian dhe t'i japim një mesazh shumë të qartë dhe të fortë të gjithë vendeve të Evropës, duke nxjerrë nga kundit e votimit një shumicë jo thjesht aritmetike, por një shumicë popullore, e cila i thotë Evropës ne duam më në fund dhe duam tani të ulemi në sofrën e përbashkët të Bashkimit Evropian. Dhe më besoni motra dhe vëllezër që kush thot se Europa është aty dhe se në gjitha rastet ne do bëjmë pjesë e saj dhe se kjo nuk ka lidhje me kush fiton e kush nuk fiton tu e të tjera thjesht dhe vetëm ose nuk kupton fare se ç'a thot ose qëllimisht ju thot diçka që nuk është e vërtetë. E vërteta është që sot, për arsye që nuk kanë të bëjnë vetëm me ne, por që kanë të bëjnë me Europën, për herë të parë,
që kur ne kemi dal nga ferri i komunizmit, janë përputhur dëshirat dhe është përputhur vullneti në një moment, jo vetëm ne duam të hymë në Bashkimin Evropian, por dhe Bashkimi Evropian do që të na marrë brenda. Dhe natyrisht që ne kemi bërë të gjithë punën tonë për të qenë gati për këtë moment. Duke e ditur shumë mirë se historia e Bashkimit Evropian, historia e antarësimeve të reja, është një histori që nuk lidhet thjesht me sa ka bërë një vendi që do të antarësohet, po sa i gatshme është Europa, sa i gatshëm është Bashkimi Evropian që të hapi derën. Dhe për këtë arsye, kur na refuzonin, edhe pse Komisioni Evropian thoshte që Shqipëria duhet i hapi negociatat, dilte një vend këtu, dilte një vend atje, jo po se kështu, jo po se ashtu, për interesat e tyre, për punët e tyre, jo se kishin kundër nesh, por nuk donin të hapin derën, ne vazhdonin punën, dhe unë përsërisja që ne duhet sillemi njësoj sikur i kemi hapur negociatat, dhe në momentin kur dera do të hapet, ne duhet jemi gati. Ama, hapja e derës sot ka ardhur si rezultat i faktit që ne jemi gati, por dhe ata, për arsye që janë edhe jashtënesh, për arsye të gjithë turbullirave të kohës, për arsye të luftës që është në kufit e Europës, për arsye të nevojës për ta forcuar Europën, duan të japin një mesazh për gjithë botën që Europa po zgjerohet, po rritet në numër, po unifikohet, po forcohet, dhe prandaj ylli i fatit tonë europian dhe ylli i fatit të Europës janë rreshtuar bashkë. Ama në këtë moment, ne duhet bëjmë pjesën tonë, sepse ata vërtet e kanë hapur derën, po që ne ta kapërcejmë pragun dhe të hymë në sallonin kryesor, duhet të bëjmë detyrat tona, duhet mbyllim negociatat. Dhe kaq shumë ata duan që kjo gjë të ndodhë, sa na kanë dhënë një plan në tavolinë për të mbyllur negociatat në vetëm 3 vjet nga 2024 që kaloi deri në 2027. Pra dhe 2 vjet koka. Por ama keni parasysh që negociatat zhvillohen mes 2 palësh. Janë rreth 1000 vet nga ana jonë, janë rreth 1000 vet nga ana e tyre që merren me negociatat për të kuptuar se çfarë volumi pune është. Sepse duhet negociuar dhe duhet bërë marrëveshja që ne jemi gati të hymë dhe Europa thotë që këta janë gati të na bashkohen, duke pasur dakordsi për të gjitha pikat, që nga mjedisi tek bujqësia, që nga bujqësia tek peshkimi, nga peshkimi tek zogjt, nga zogjt tek ujrat, nga ujrat tek përpunimi i mbetjeve, nga përpunimi i mbetjeve tek ekonomia në tërësi, tek të gjithë komponentët e shtetit dhe natyrisht patjetër tek shteti së drejtës, tek institucionet e pavarura, tek drejtësia e pavarur dhe kështu me radhë. Kjo është një punë shumë voluminoze për cilën edhe sot, nuk e egzageroj fare, edhe sot, që është i ditë pushimi. Një pjesë e grupit negociator nga pala jonë është në punë, sepse volumi është i jashtëzakonshëm. Kini parasysh që negociohet për mbi 250.000 fletë të shkruara, që të gjitha ato janë tema, janë çështje, janë pika me cilat ne duhet të merremi për ditë pa orar. Tani, imagjinoni që në 11 maj nuk del një shumicë bindse. Imagjinoni që procesi fillon edhe ngadalësohet.
cili është përfundimi. Thjesht nuk e arrim dot 2027. Nëse ne humbasim jo një vit, jo një muaj, nëse ne humbasim një javë, 2027 vjet në rrezik. Nëse 2027 vjet në rrezik, atëherë dera mund të mbyllet. Dera mund të mbyllet sepse ajo derë e Bashkimit Evropian nuk është gjithmonë hapur. Hapet, futen disa vende, mbyllet. Mbyllet dhe mund mbyllet për i kohë gjatë. Maqedonia, këtu afër është bërë kandidate për të hyrë në Bashkimin Evropian në 2005. Këtu ka vajza dhe djem që nuk kishin lindur në 2005. Sot, Maqedonia e Veriut, që ka ndruar dhe emër për të futur në Bashkimin Evropian, akoma nuk i ka hapur negociatat. Malizi i ka hapur negociatat në 2012, por dera nuk ka qenë e hapur. Ne ishim shumë brava, Malizi ishte hyhy. Sot ne jemi në një vit tek pragu me Malezi. Serbia i ka hapur negociatat në 2014. Ishte hyhy sa përpara nesh, sot është mbrapa nesh. Dhe ne negociatat i kemi hapur vetëm vjet. Prandaj zgjedhja e 11 majit nuk është një zgjedhje midis PS-s dhe KNET-s. Që dhe kjo në vetvete është një çmenduri, ta mendosh që mund të shkosh me KNET-ën. Sepse s'ka asnjë dyshim për askënd që shikon me sytë e vet, dëgjon me veshët e vet, mendon me kokën e vet dhe që nuk e ka kokën të zhytur në KNET, që qëllimi i KNET-s nuk ka lidhje fare me qëllimin e madh përbashkët të këtij populli. Kjo është një zgjedhje midis interesit të mbar një populli, profeti kombëtar i cilit Gjergj Kastrioti Skënderbeu e ka përcaktuar që atëherë se cili është drejtimi ynë. Dhe ai drejtim është kthyer në një amanet nga rilindasit që na lanë vargun e famshëm, dielli për ne linda ndej nga Perëndon. Tek të gjithë të tjerët që luftuan për një Shqipëri të pavarur nga lindja dhe të lidhur me Perëndimin. Dhe sot, ky është interesi i një populli tërë, sepse fakti ka dashur që të na vinë në dorë kjo mundësi,